sepse unë jam partizan I organizimit perfekt, me data, me afate, me objektiva, çdo ditë. Kisha e miku ndikur që u vra për arsye gjeopolitike, Zoran Gjingjic, që e ai. E takoa për të parë në Athin, edhe më bëri një ndertë madhë, se liroj mira sovarë që mbash në akoma në burgja atje, edhe unë i bëra një ndertë tjetër. Mi për nuk flisë e anglisht e herë në parë, flisë e pak anglisht. E takoj mas 6 muajsh atë, a i flisë anglisht, shumë mirë, i thëmë, që ka ndodhur? Unë tha, tje ku fletha, kam vënë të edhoma vetë, kam vënë tha, të përmirësojnë vazhdimisht. Edhe çdo ditë bëj diçka. Tani jam vënë anglishtes, ai ishte gjermanishtes, atë kishte studiuar. Jam vënë anglishtes, pastaj diçka tjetër. Unë aty ku fle, kam vënë forcë par, forcë pa par. Këtë gjë e di mirë edhe ky, e di mirë edhe Erisa, se ka qenë pjesë e projektit ton kur e kemi thënë këtë gjë dhe sot po të mos ishin ndjekur mandatet, mos keni asnjë dyshim që do të ishin forcë e par, forcë e pa par. Me atë ritëm, me atë trend, me atë leadership të qartë që kishte kjo forcë politike. Kjo ka fatin gjithashtu që s'ka qenë deputete dhe nuk ka lënë mandat. Si mund ta kishte lënë dhe kjo? Dhe di shumë mirë kjo tani se çdo thot të lësh mandatin. Kështu që falenderoj Erisën dhe Tedin që pranuan të jenë kandidatët e mi për në konventën historike të 27 prillit. Ftoj cilindo koleg që ka një alternativë tjetër veç 5 prioriteteve apo që ka një platformë tjetër për organizimin më të mirë të kësaj forcë politike të vinë konvent, do dëgjohet dhe do të respektohet maksimalisht.